Në Komisionin e Ekonomis, kreu i autoritetit të mbikëqyrjes financiare Ervin Mete prezantoi raportin e veprimtarisë së institucionit që ai drejton, duke pasqyruar zhvillimet kryesore të vitit të kaluar. Midis tjerave, Mete u ndal në ligjin e ri për sigurimet e përgjegjësisë ndaj palëve të treta. Me hyrjen në fuqi të ligjit të ri për sigurimet TPL, ka patur një përmirësim të ndjeshëm situatës me fondin e kompensimit. Rezulton se për dëmet fond kompensimit të dodura pas datës 1 korrik 2021, kur hyri në fuqi ligji i ri, asnjë çështje deri më sot nuk është ankimuar në gjykatë. Gjithashtu, 87% e praktikave të dëmeve janë paguar me procedura më të përshpejtuara përmes siguruesit drejt për drejt, një nga risitë e ligjit, ku i dëmtuari në aksident të shkaktuar nga imjet i pasiguruar ose i paidentifikuar mund ta kërkojë dëmshpërblimin direkt te shoqëria e tij e sigurimit. Ndërkaj, sipas raportit të autoritetit të mbikëqyrjes financiare, tregu i obligacioneve të emëtuara me ofertë private shënoi rritje të mëtejshme vitin që lan pas, dhe se shuma e pashlyere e këtij instrumenti financiar arriti në rreth 14 miliard lek, me të theksoj se rritje ka pësuar dhe tregu i fondeve të pensioneve private. Tregu i fondeve të pensionit privat, vullnetar, ka vijuar tendencën e tij në rritje, si në vlerën e aktiveve neto, ashtu edhe në numrin e antarëve. Në krahasim me vitin 2021, aktivet neto të këtij tregu në fund të vitit 2022 arritën në 5.7 miliard lek, me rritje prej 24.3%, ndërsa numri antarëve është 36.500 dhe ka shënuar një rritje me rreth 8.8%. Pritshmërit janë që ligji i ri, i cili pritet të shqyrtohet dhe miratohet nga Komisioni dhe në pas kuvendi të jap një shtysë të mtejshme zhvillimit të këtij tregu. Referuar të dhënave të raportit në tregun e kapitaleve, për herë të parë u licencuan dy banka për ofrimin e shërbimit të nënshkrimit të titujve. Ndërkaq për tregun e sipërmarrjeve të investimeve kolektive, zhvillimet ndërkombëtare së bashku me rritjen e normave të interesit sollën ndikime në rritjen e investitorëve përmes një orientimi të investimeve të tyre brenda sistemit financiar.